është përcaktuar nga Organizata e Kombeve Bashkuara si dita botërore për kujtim të viktimave të trafikut rrugor. Në këtë kontekst, ne si policë e shtetit bashkë me gjithë aktorët dhe faktorët që ndikojnë drejt për drejt në rritjen e parametrave të sigurisë, jemi këtu bashkë për të kuptuar qartë që nuk është vetëm policia e shtetit përgjegjëse për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, por së pari janë qytetarët, janë përdorësit e rrugës, por dhe gjithë faktorët e tjerë, të cilët ndikojnë drejt për drejt në faktorizimin dhe maksimalizimin e sigurisë rrugore. Po t'i referohemi statistikave në rang botror, kemi një numër alarmant të aksidenteve, kryesisht me pasojë në vdekje janë 1.310.000 të vdekur në aksidentet rrugore, re hafërsisht 60 milion qytetar të plagosur rënd ose lehtë. Pra, siç e përmenda, janë shifra shumë alarmante, janë kamban alarmi për çdo përdorues rruge, por çdo aktor dhe faktor të cilët duhet të gjejnë mekanizmat për maksimalizimin e sigurisë rrugore. Dhe po t'i referohemi statistikave të vendit tonë, edhe pse nga analiza që i bëjmë ne si polici rrugore, kemi një ulje vazhdueshme vit mbas viti, përsëri nuk jemi aty ku ne dëshirojmë, pasi dëshira e gjithë kujt është ulja në minimum mundësisht dhe zero aksidenteve rrugore. Po të bëjmë një krahasim të vitit si vjetëm, të njëjtës periudhë me vitin 2019, kemi 17 të vdekur më pak. Këtu duhet të sqarojmë që ne nuk po bëjmë krahasime me vitin e mëparshëm, pra vitin 2020, për arsye se viti 2020, siç dihet, ka qenë një vit pandemik, ka qenë një vit me lëvizje të kufizuar qoftë përdorësve të rrugës, dhe të këmbësorëve dhe mjeteve. Pra, nga viti në vit do të them që ne kemi ulje të vazhdueshme, kemi rritje të parametrave të sigurisë, por prap janë shifra alarmante, shifra që ne nuk kemi në asnjë mënyrë të kënaqur me këto shifra, prandaj jemi me gjithë aktorët dhe faktorët që punojnë bashkarisht që të mundohemi që të gjejmë mekanizma, mënyra, forma të ndryshme të punës për të rritur sa më shumë parametrat e sigurisë. Mbas me është një improvizim i një ngjarje aksidentale, një aksident në rrugë. Kush është qëllimi? Qëllimi është një dhe i vetëm, të sensibilizojmë, pra të ndërgjegjësojmë qytetarët, ndërgjegjësojmë gjithë përdorësit e rrugës, të jenë shumë të kujdesshëm, të jenë kujdesshëm për të shmangur çdo shkelje. Pra, mos të kalojnë normat e shpejtësisë, të përdorin gjatë drejtimit të mjetit mos përdorin telefonin celular, të vendosin rripin, të jenë të kujdesshëm për mos bërë parakalime të gabuara, manovra të cilat janë të rrezikshme për përdorësit e rrugës, të jenë kujdesshëm për të respektojnë këmbësorët, jo vetëm në vijat e bardha, por kudo që mund të jasin në rrugë, edhe nëse një këmbësor gabon nuk del të vijat e bardha, përdorësi i mjetit duhet të jetë shumë i kujdesshëm për të respektuar sepse mbron një jetë. Nuk është qëllimi të shpejtojmë, pasi rëndësishme është të udhtojmë të sigurt, të vemi disa stacione të sigurt, të rrisim gjithë parametrat për të bërë një jetë më të sigurt dhe më të qetë për çdo përdorues të rrugës. Vëmendje kryesore duhet të kushtohet dhe nga policia e shtetit, po dhe nga përdorues të mjeteve, rritje sigurisë aty ku qarkullojnë fëmijë, pranë shkollave, kopshteve, do të jemi shumë kujdesshëm, qoftë me tekalimin e shpejtësisë, por edhe respektimin e gjithë normave të përdorimit të rrugës. Zbato rregullat, ke një jetë shpëtuar. Ky është motivi kryesor. Në qoftë se ne këtë motiv e respektojmë, e zbatojmë, atëherë do të jemi më të sigurt në destinacion dhe jetë shpëtuara. Policia ka shtuar flotën e saj të mjeteve, mjete teknologjike të më të përparuara të kohës, me qëllim për të evidentuar çdo shkelje të rregullave dhe normave të përdorimit të rrugës. Dua të shpjegoj dhe të sqaroj qytetarët që këto mjete kanë një perceptim shumë të saktë të çdo shkelje, por qëllimi jo nuk është që ne të rrisim masat administrative, qëllimi është që ne të parandalojmë, të rrisim sigurinë. Nuk është qëllimi në vetvete. Për ne si polici, nëse do jetë masat administrative zero, do jetë ditë shumë e lumtur, por edhe shkelje dhe zbatimi i rregullave të jetë maksimal, mos ketë asnjë shkelje. Pra nuk kemi qëllim, në qëllim kemi të vetëm dhe një shpëtimin e jetëve. Bazuar në tabelën që mban policia e shtetit, a mund na thoni sa është mesatarja e shtetasve shqiptar që humbasin jetën çdo vit apo ngelen të plagosur rënd? Dhe dyta, bazuar në gjobat apo masat administrative që vendos policia e shtetit, keni vërejtur ju se sa herë ka operacione të tilla, ka një impakt edhe në parandalimin e aksidenteve? Pra, siç e përmenda, qëllimi jonë është të rrisim parametrat e sigurisë. Normalisht që policia e shtetit ka një database të plotë, shifrash, bën analizë, por nuk menduam që ishte sot vendi për të bënë një përshkrim të gjithë kësaj situate ose këtyre statistikave që ju kërkoni. Në analiza që bëjmë,
Dhe përmenda një shifër thjesht për krahasim, duke krahasuar me vitin 2019, të njëjtën periudhë, pra 10 muaj, jemi në muajin 11, pra në muajin nëntor, po të krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit 2019, ne kemi një ulje për 17 viktimash. Edhe më vitet më pashme, natyrisht kemi ulje më të theksuar, sepse përmenda ka vazhdimisht ulje, përveç vitit 2020. Por, nga analizat që bëjmë, nga studimin që kemi bërë për sigurinë rrugore, besoj edhe drejtori Gonxha do japë detajet më të plota, ka një shtim të jashtëzakonshëm të përdoruesve të mjeteve, të personave që pajisin me lehtë drejtimi, pra është shtuar përdorimi i rrugës, është shtuar përdorimi i mjeteve, është shtuar qytetarët cilët kanë lehtë drejtimi. Pra jemi në proporcion jo të drejtë, domethënë në kuptimin pozitiv të fjalës, që shtojnë përdoruesit e rrugës, shtojnë mjetet dhe aksidentet vazhdimisht vijnë ulje. Por plus kësaj, në analizat që bëjmë çdo sezon turistik, ne kemi një shtim të vazhdueshëm, edhe në përfundim të çdo sezoni policia ka dalë në komunikime për media, pra ka një shtim të jashtëzakonshëm të turistëve, por edhe turistëve të cilët vijnë me mjete të vogla, pra shtohet fluksi. Në krahasim me fluksin me mjetet që përdoret, ne jemi brenda, në kuptimin pozitiv fjalës, brenda objektivave, por objektivi jonë final është gjithmonë zerimi i aksidenteve me pasojë. Çfarë vendi qëndron shkaku i rrugës, pra i faktit identifikimit të rrugës si një zonë zeze? E përmenda, ne jemi të gjithë aktorët bashkë për të dhënë një mesazh. Pra në gjithë aktorët, në të partë janë përdorues të rrugës, por edhe ne si aktor, institucione shtetërore të cilët kemi detyrë drejt për drejt për të punuar bashkarisht për të gjetur mekanizma dhe forma të ndryshme për të rritur parametrat e sigurisë. Pra ne jemi pandemi bashkarisht për këtë të përcjellë. Me analizat që bëjmë dihet kush janë shkaqet, unë i përmenda pak edhe te pjesa e sensibilizimit, duhet që përdorimi i alkoolit, drejtues që përdorin alkoolin është një shkelje shumë e rëndë, dhe aq më tepër në gjendet e derë, të cilët janë burim i shtuar i aksidenteve. Parakalimet e gabuar, një fenomen është përdorimi i celularëve në drejtim, shpërqindrohen, manovrat e rrezikshme, të gjitha këto janë faktorë që kanë bënë drejt për drejt me përdorusin e rrugës. Mbas analizës që bëjmë, edhe me institucionet e tjera, normalisht kanë edhe, kemi edhe në përgjithësit tona, mënyrën e organizimit, shërbimit, institucionet e tjera për të rritur çdo parametër për të parandaluar aksidentet rrugore. Pra, të njohat e zeza përveç stabilizimit, vijave të bardha, kufizimit të shpejtësisë, ndriçimit, pra janë elementë të cilët kanë bënë me infrastrukturën, pra jemi një analizë infrastruktura për të përmirësuar, mënyra e shërbimit e policimit nga policia e shtetit taksi rrugore, por edhe ndërgjegjësimi dhe masa ndaj shkelësve të cilët ndikojnë drejt për drejt në ngjarje aksidentale në aksit rrugore. Sa është numri i njollave të zeza të identifikuara si vendet klasike ku ndodhin më shpesh aksidente automobilistike, ne pasoj jetën e njerëzve apo punën e tyre? Çfarë shkon për të eliminuar këtë? Ne do jemi më të përgjithshëm në këtë intervistë dhe në këtë dalje, sepse nuk mund të jemi dot përgatitur pyetje për pyetje saksisht kështu siç ju e ndërtoni, por për të ardhur në ndihmë opinionit dhe natyrisht medias dhe natyrisht as pak për të kategorizuar apo për të përgjithsuar dhe kategorizuar dhe për të hequr në një institucion nga tjetri fajin, nuk është kjo ideja, por statistikat janë qarta, do janë kokforta, shifrat janë shumë kokforta, do flasin qartë. Në rast se ne kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi si arsye kryesore të shkaqeve të aksidenteve, natyrisht drejtuesin e mjetit, sjelljen e tij, dhe brenda kësaj ne kemi faktorë të ndryshëm që janë mosvendosja e ripit, mos kujdesi për pasagerët, natyrisht ato arsye që tha dhe drejtori Qato që janë kryesore, celularësh përqendrimi e banorëve të gabuara, pra shpejtësia dhe pasaj alkooli edhe gjithë të tjerat, na vëmë re që një tregus kryesor shqetësues, prandaj ne sot jemi këtu edhe me Bashkinë Tiranë, jemi këtu edhe me shoqërinë civile, me organizata të caktuara që merren me edukimin e këmbësorëve dhe të pedaluzve, për shkak se qytetet tona dhe për shkak se habitati ynë po bëhet gjithmonë më miqësor dhe është më e nevojshme që të kemi mobilitet të pastër alternativ, biçikletë, këmbë, zonat urbane po zgjerohen, Tirana është shtuar me 30.000 banorë në vitin e fundit. Vëmë re që me statistika na del që nëse kemi një këmban të fortë alarmi, është shtimi i vdekjeve me shkaqe nga kalimi i gabuar i rrugës. Nuk duam të themi këtu se nuk kanë faj drejtuesit e mjeteve. Natyrisht që ne do bëjmë maksimumin ton dhe çdo njeri nga ne duhet të jetë sa më i kujdesshëm që të mbrojë pasagerët dhe këdo të tretë që është duke përdorur rrugën në atë moment, në atë situatë. Por si kategoria më vulnerabël, si kategoria më e pambrojtur, është, si më thënë, keqardhje e jashtëzakonshme që edhe në rast se ka përplasje për shumë me mjetin, vdekja vjen se s'ka kokore. Apo edhe në rast se kemi një aksident, do ishte shmangur tërësisht në rast se do kishte fosforeshente, drita, ndriçues në biçikletën e vet. Pra janë koncepte, nocione që vijnë tek ne pas 30 vite automotorizim
kulturë, lëvizje, mobiliteti në kushtet e një shteti, po themi, pas 90-s, që duhet i forcojmë këtë vegjël dhe prandaj siç e shikoni, ky nuk është thjesht një, po themi, show propagandistik, po bëjmë çmosit, punojmë me shkollat, ndërtojmë këndë sigurie, punojmë me ata që të vegjël, me policinë jemi bashkë, pra është një si më thënë, ditë përkujtimore, po është edhe një është edhe një union, është edhe një deklarat force e këtij bashkimi që po të jemi bashkë me gjitha faktorët, do të mund të edukojmë që më të vegjël, do mund të ndërtojmë nocione që të vegjël që këmësor nuk është përgjegjësi e vogël. Je kategoria më vulnerabël, kujdes, kalo aty ku duhet, kontrollo rrugën. Pra, duhet të mbrojmë secili veten ton, edhe në cilësinë e këmësorit dhe në atë të pedagogut, prindrit, shkollimi, edukimi, ne sapo kemi mbaruar si vjet manualet e specializuara, të certifikuara, të reja të teorisë për leje drejtimi, por edhe për përdorimin e rrugës, të gjitha këto bashkë me gjithë përpjekjet që po bëjmë me sistemet e reja, me policinë dhe me DPS-n dhe me gjithë të tjerët, do të kemi alerta më të sigurta, do kemi lista risku më të sigurta dhe do të kemi trajtim të diversifikuar të shkaktarëve të aksidenteve, për shembull në sporterin e leje drejtimit, ne do të fusim pit stopin edukativ për ata që janë me rekorde tepër negative përsëritëse dhe të rrezikshme. Do t'i japim një libër gjithë tjerëve që rinovojnë leje drejtimin, i cili do të kujtojë nocionet bazë. Kemi shoferë me patente nga vitet para vitit 90, të cilët nuk mundet dot kursesi sot të jenë barabartë me një njerëz që merr dijenit në vitin 2020 apo 2021, por mënyrën se si ne sot e njohim rrugën, sinjalistikën, dinamikat e zonave urbane apo daljet për shpejtimin, për ngandalsimin, autostradat e shpejta, gjithë pra karakteristikat e reja që ka lëvizja sot. Pra edhe ata që janë më të vjetër dhe janë korrekt, por shoferët vjetër kanë nevojë të mësojnë, të rinjtë të vegjël kanë nevojë të mësojnë, komunitetet duhet të kuptojnë përgjegjësinë e tyre. Ne po bëjmë çmos natyrisht si institucioni se kemi përgjegjësinë kryesore që të bashkëpunojmë së pari, të japim një rezultat që tjetë një rezultat e një pune të përbashkët, të koordinuar, të mirë planifikuar, në mënyrë që të kemi rezultate. Pra rritja më e madhe në statistika është tek vdekjet e kalimit të rrugës në mënyrë të gabuar. Kjo është rritja më shqetësuese në gjithë statistikat që ne kemi. Kemi ulje në vdekshmërinë e indekse për 10.000 drejtues mjeti dhe për 10.000 mjete rrugore, se llogaritë bëhen gjithmonë me indekse ku lidhen me numrin e mjeteve. Ne jemi një vend që jemi në nivelin 195 mjete për 1000 banor. Duhet kuptojmë që të gjithë pa u alarmuar. Kjo shifër do vinë në rritje jo aq graduale si në Europë, por shumë të shpejtë se sa në Europë. Greqia është në 660, Gjermania është në 800 për 1000 banor, Portugalia është në 700 për 1000 banor. Pra ne shumë shpejt do jemi në këto parametra, pra mendoni. Jo vetëm në 2020-2021 kemi 120.000 mjete më shumë në rrugë, jo vetëm kemi 110.000 shofer më shumë në rrugë, por shumë shpejt në vitet që vijnë do jemi shumë më tepër përdorues rrugëve dhe drejtues mjetesh, do kemi më shumë automjete. Është një gjë që është e pashmangshme. Pra do duhet që në të njëjtat pak a shumë kilometra, në po ato bypasse, në po këto rrugë, në po ashtu po ka qytete pak a shumë si territor, se Shqipëria ka që është nuk mund zmadhohet, ne të ndryshojmë tërësisht sjelljen në mënyrë që të bashkëtojmë gjithë në habitatin më të rrezikshëm që është pjesa e jetës sonë përditshme, që është rruga. Pavarësisht masave dhe madje edhe ashpërsimit të kodit, edhe çdo fushatë sensibilizuese ndër vite, shifrat ngelen kokforta dhe tregon që aksidentet rrugore me pasojë jetën e përdorusve të rrugës apo dëmtimin e tyre vazhdojnë të jenë një shqetësim shumë i madh dhe qëndrojnë gati gati në të njëjtat nivele. Çfarë mase tjetër ekstreme ka mbetur pa u marrë dhe që vazhdon të diskutohet? Nuk dua të kundërshtoj thjesht për kundërshtim, por të jesh 10% më pak aksidente në total se sa viti 2019 me pasoja, flasim aksidente me lëndime, dhe të jesh po ashtu 9% më pak vdekshmëri se sa viti 2019, që ne e marrim si krahasim se 2020 ne nuk lëvizim gjysmën e vitit. Para sistemon e Covidit. Jo, pra 2019, pra ne po krahasojmë me 2019, se nuk po krahasojmë me 2020, se nuk lëvizëm 2020. Pra të jesh me këto dhe ju më dëgjuat, ju e thash jemi 110.000 shofer më shumë në rrugë, në po këtë rrugë, dhe 120.000 mjete më shumë në po këtë rrugë. Pra jemi 710.000 mjete aktive, edhe 300.000 mjete që erdhën në sezonin turistik, njerëz dhe mjete që u bashkuan, si më thënë, këti habitati që unë përshkrova, pra jemi 1 milion. Çfarë masë ti ka mbetur pa u marrë, në mënyrë që të bjerë ndjeshëm? Kjo është një betejë dhe kjo është një kaos dhe kjo është një sfidë që është konstante. Duhet të kuptojnë, do jetoj me të deri, do më dhe në fund sa tjetë jeta, sepse është e pa mundur që të mos ketë aksidente. Kjo është një utopine, nuk mund mendojmë që nuk do të ketë aksidente. Ne mund të bëjmë maksimumin që ato të ndodhin, vetëm për raste që janë krejtësisht të pashmangshme, pra do më dhe në kuptimin që ne të bëjmë çështë e mundur që arsyet e shmangshme, pakujdesit, mungesa e njohurive, padia, ignoranca, të gjitha këto të ndëshkohen në format që ato meritojnë, diku me edukim, diku me masa, diku me gjoba, diku me teknologji, diku me punë në familje, diku me punë në shkollë.
Ne nuk mendojmë se kemi bërë gjithë ne detyrën sa duhet. Nuk diskutohet, ka shumë për të bërë. Pra unë jam duke folur për një institucion i cili vinte nga një kaluar shumë errët, ku nuk kemi gjetur vëthyse para 3 viteve asnjë program edukativ. Sot Koti Rrugor në maj që ndryshoi na dha tagër plot për materialet edukative, për investimin në edukim dhe natyrisht do shkojmë në dyert e Ministrisë së Arsimit tashmë të certifikuar, zyrtar, të përgatitur me materialet e duhura, sepse fëmijët janë sfungjer, po i formuam gabim sot, na duhet të bëjmë 3 herë më shumë punë nesër për të riformatuar. Prandaj nuk mund të shkonim dot me materialet që ne gjetëm. Punuam me testin e teorisë, që ishte një test çark, vetëm për të të marrë para, vetëm për të ngelur, për të të hequr mundësinë që ti të doje të mësoje, se në çdo rast do ngelje, në mënyrë që ti të shkoje ke një sekser të paguaje. Pra po kthejmë besimin ndaj ngadal, gjithë kjo që ju shikoni sot, është punë. Pun, përditje të them besimin. Kjo është detyra jonë, ne po mundohemi ta bëjmë. Natyrisht që nuk kemi më të mirët, ndoshta edhe ka më të mirë se ne. Mendojmë se po bëjmë më të mirën e mundshme në këto mundësi që ne kemi, me fondet që ne kemi, me detyrat që ne na janë ngarkuar dhe natyrisht jemi subjekti i vëzhgimeve tuaja, i analizës suaj, i vlerësimit publikut për çdo gjë që bëjmë. Natyrisht dhe ne jemi drejtues që mbajmë përgjegjësitë tona. Ju falenderit, nuk e dija flasin dot dhe të tjerë ose doni të dëgjoni një gjë nga Bashkia Tirana apo nga klubi ACA që merret shumë edhe me edukimin, por nëse doni ju, nuk e di nëse. Mundova të shpjegoj aq sa mund. Ne nuk bërtasim dot nga gëzimi që jemi apo të themu që jemi krenar, por po të them me kaq më shumë mjete. Jesh në këto parametra. Jo, vetë zeza janë shumë problematike. Po të kishte një podium, s'kishim si rrinë. Mos të lloj për rastin.